Që po fillojmë me avdesin? Çdo njëri prej neve minimalisht 5 herë ditë me avdes. Minimum 5 herë ditë kemi marrë avdes. Madje ne mund të marrim edhe shumë herë avdes gjatë ditës. A dini çka humbim ne kur marrim avdes në mungesë të vetdijes për me i thonë lutjet edhe me e bë dhikrin pas avdesit? Ka shumë lutje, po ti njëmë saje. Prej atyre lutjeve është kjo. Thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo kush i cili për juve merr avdes dhe e merr avdesin me lezet, e përsos avdesin, ja jep hakun avdesit, nuk u ngutet, kemi folë edhe para 4 javë, është shumë në rëndësi. Kur të merr avdes dhe kur të thosh bismillah edhe i lën durt, a i lën durt vetë qështu? A i lën durt qështu? Me i la durdhve që shtu në regullë, avdeski në regullë, nuk ka kur gjithë keqe. Po pejgamberi alajhissalam ka thonë, spesinet e vështë edhe me i fut gishtat kështu. Ta shti kur e merë avdesin dhe i plëtson edhe gjitha synetet që ka thonë, e ke mjekrën, me i la ftyren edhe mjekrën, on regullë. Po pejgamberi alajhissalam ka thonë, në njërën pej tri herave kur e lanë ftyren, e fut dorën në mjekrë, atë sa e ki mjekrën, dhe thonë, kjo të regon për kushtimin tanë për avdesin. Kjo të regonë se ti po e merë avdesin me lezet dhe me dashuri, nuk po e merë avdesin vetën, se është bo rutinë dhe dhëtë me marë. Pejgamberi alajhissalam thëtë, a i cili merë avdes, dhe mundohet me përsos avdesin, dhe masaj thëtë, ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la, wa anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Do thonë, si me ra shadet, vetëm jashtan që atë fjallin, eshhedu en la ilaha illallah, wahdehu la sharikele, wa eshhedu enna Muhammeden abduhu wa rasulu, që lutja. A din nëse thush që ka fitan? Thotë pejgamberi sallallahu alaihi sallam, futihat lehu abuabu lë gjennetit themanje, jedhullu min ejha sha. A i cili e thotë këtë lutje masit me ravdes, ati njeriu i hapen të tëtë dyrë të gjennetit, hinë në cilën derë dëshiron aji. Allahu Akbar. A përshë vazën sa hupim? A përshë sa hupim? A dinë sa asgjatë që ke lutje me thonë? Pse ti për Zotin asgjatë 20 sekunda? Ashhadu an la ilaha illa Allah, wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Mirë po ti kur të merë avdes, edhe këto kur nuk e haram, kjo pjesë e avdesit.